tura për votë për më zëmëngjesi. U tura për votë për më zëmëngjesi. Për më shkru në mu eksi. Eksa kejt po diki. Unë e pi shampojn. Femna tu më ngjitë si Mary Mong. Jeta shumë e mërë tërë për litong. Lekt me një onë, lekt me një onë. I vogël po të trunë një pikur. Kur vi unë e repirat njëgur. Bita të të dikur. Shimi ika, shimi ika. Kisha fol ma shumë po s'poja vlen. Edhe najt dit ma shep vendin. Ti më gollë dysh po shnosh jem. Hello guys, e lëshova kongën e Shqipronit freestyle dhe pse ja pas na hus titullit pas ka lidhje. Jena këto bashkë me granitin ton trosh. Hello Benzi. Hello Grance. Sonte e kom për ziku. Po shkojna në larg. Ja kena me shku larg ta është granit. Larg, atje larg në qiell. Atje në shtratin ton të vjetë. Ja, ke gojtë nëm. Aja, ku n'kop në të naljë. Parte ke kop naljë. Dhe shë kom pres tëri muzikët, qëfar në të vajshë, ja, këta ku që ton. Një notë për të kaltë. Ka, ka... Dveshk. Qështë të bëjshë një dështë lëvë, të mojtë. Mos lëgaret në tau vërt. Mos lëgaret në tau vërt. U them të morë, faleminderit bruda. A e keni një menzin Livin e kalum në fund. Shka ka sho. Qa me bo, mu bloku kompjuteri. E i si ti poje. Vetëm një mëdët. Qta është i in krejt gajle më se keni. Dëm invite, fans. A e këtë shumë, së në halotu i jëm, a poj. Në online jam vesh me që invite-in. A në në shote, apo një? E, Alking, si joni, dashur, da hinin të shat. Mos i... Alkings. Men... Alkings! E kam pas challenge deri sot, nora 8. Mi bo 2000 suba, kësha nejt në Kosovë. Jena larg, edhe 700 suba na vynë. Nëse bohen deri nora 8, menzi kom e nejt në Kosovë. Challenge wow. Nëjë, se këto e kam pasë që një javë e kam pasë. Shpërdoj e lojën që shumë shtaj në TikTok. Më shpi hapë sy të mikë, që apo këshyrë, shpërdoj e lojën shpejt. Tu e lisonit Ledjana, është a e lisoni për i laj që po, e kinë qatë. Ja, ja, Alkinsi, Alkinsi. Official. Ajde Alkinsi, a jenë shpi. Ajde se po bëhet mirë. A me ta bonin, bajtë. Eh? Që, vesh po hi në sesion. Kisha full diqka pas po javlen. Edhe na i dit ma shë BMW-n. Ti me gëllë dysh po është në shjim. Bëja rejt granet se jam punën e smoj po thët Alkinsi. Bëja rejt? Bëja rejt po. Alkinsi... Mja bo rejt pa i jën e vetë lajën. Po me nën community a najse. Ama Alkinsi shumë zërë është mu bo 700 tuba më për me nejnë pasohë. Elisal më ka orë një ide interesant që ta shë merë për lidhja me Far Cry. Që nga me lu Mystery Boxa. Ja që da në shkrum taj të tregaj. E, mës fa një privat. A një të tregaj, me steli. Ta tregaj, ta që së të regjim. Dere është që ma granet, është që për tuja. Alken kësa vë nejë të vaj bjeta vaj. Qish? Qëllon, se qëllon. O, mo, jo mi të lasteri ndo. Ja, miri. Për sërjet, a u pri. A dhe janë a i kështë tjetër? Nuk e di, a është në i kështë online, është e këshyri. Qëta është i vina, a ma një pishatit? Albenz dhe Shiri, ka ka po zhja herë. Që herë, mirë, Gjilani t'ja vëna. Hajt, Alkings, qëllon, baby. Ma baby boy. E rën zekaj. Respekt e vlo. A me të shumë? Lësho të shumë. A jetu i këte vendi i piktorit. Normal vlo. Jeee. Piktorin e këmën e në zemër. Fanatik i artit.
E duat njeri, vla. Ka dit qka me bo, god vet. Po përshëndet Omer Hasani, grane. E përshëndet ati Omer Hasani. Menzi kur të shkoj kanalin 1990 Thuba live stream and channel no exist. Ja, së është e vërtetë, në premtimin e moj. Hello, Elza. Me që të map, a e li kena provu për vedja? Jo. Të bali i ashëm për e të një. Ja, se kena provu qëto. Oh, me të kom i kompo së dhe dhe në po. Aha, mo po. Jo, kom i se të kompo mo pa tjerë. Do kategori tjera për PlayStation. Pa bre, ja kena me blejka në PlayStation. Sa dush mo, pa me bo vedje pa limit. Që me honë 3 vjetë vedje me bo me kategoria 3-a regullisht. Po bo baja t'heq. Për kompjuter o bur heq po bojnë mu, pa vish face to face. Po ty be fale gjena, disa lirë me një jashtë. Me në dhejre kanë thoi e live, nuk e di. Dhe këqyrëmi. Me në s'pëtë në o bo piktore. Aaaa. O ka sikuraj mu pi 3 që e këna lu, më në shmonol për mi këti me. Vesh për vete, falë lona, ku në krimi sigur. O, ma, ti. Aji, sigurët. Vesh pa granet se më dhonë. MOT! O, ta! Aji, vesh qarë më këta va. O, vla, s'po më hypë. A, hypi. S'po më hypë, u kry. A, jenë alta përst me? Jem të ndru kërën se ku prish keq. O, qërë. Sufjan Jashari, respekt. Isho la ski snajp. Në të më rrinë plume, a? Jo që më ka gjuj. Jemi. Aha, jo, hajde, hajde lirisht poshtë në pla. Granitin më njëri. Apo në akshtë, më së vrak edhe 3 sekunda. Nja, dë, tre. Kështë e ka këshyrë sot videa në granitit, e keni po që shja ku më zijetën me qita. Orrë. Ku je, bre, s'pa të shë. Ola, për me rrugë. Unë ty s'pa të shë. A që e pasan rruke e rrën bësë. Ma u bre. Jena një me një djemë. Ta është dhe dikosh. Dikosh u pri. Një dhe të me dalë me gjuj. Tjetëri. Një grakere dhe s'jem. Që që njani tash. Më në të mi bët dy punë. Dhe që pa granet se zdi që e më ka thë mu lije dha keqë. U më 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 Nërë të lave, me ndë t'ja një. Po dhe me bo më arë më më rogë qëta është granitje për spitali më bërë. A spitali s'ka me të ranu? Ma, e këm në lejmë a fixin granit. Ma, arë të lukë! Qëtaj? Ka bëllë, va më rebërë, va të më po. Hello, Kinder. Hello, Erjan. Po më harru granet me lëshu e im lokën. O, kal, u kal, hajde, ha. U ke gju pësht. A, po ta është mens. Jeta e tila. Sufjan Jashari e dyta he. O, po, syrë. Nalës shpirt, nalës sëm. Nalë jetë. O, dulë pikera, u kri. O, s'far në ubi. Mooo, bre! E, më që t'alla shkur se këm ditë që janë këta oksa, ta më në furgë. Aha, jo, dalë, ma te aja është. Që në një vjetë e kusurë. Një vjetë e kusurë, ta më në shqiptarë s'ke këm përnë. Hello, Erjanë. Ju, që ju duke lua, lozurë, lua uzurë, kështë në përnë, ja u kryu, la. Ti me gollë dështë pështë nësh jemë. Qërëm mu. O, surë. A granet alfa ka e, ha? Vishë një zërën të... Njëm të shkru me në lisonë. Aha, e se ty për kështë se ka po hajri në lisonë. O, ma! Mëse vish pak, po për kështë në? Qa me po? Me dhe shqipën uj uj, sto. Se në shqipën që shë e poli anglishtën. Vater, vater, po.
Të shkelin granitin, të kohës. Shomre jetë të zi. Luj. Një të luke e zonë e ma. Gjush ka me këtiju në të shke a holla. Ne me valla. Iiii, që të pëta shka për në një mas në alti. Jo, valla, zdi që po dhune, të mas në alti. Easy, hyke, pas po dhune. Në hina mas në alti. Së s'më e kontroloj mirë me kësishne. Me tas tjerë. A je hi krejt në alta? Opa. Ku je e vekshti? Që e vekshti? Dë mo qa posh! S'mujta me hi! No! Ik bre, Emilia të më pengove, ik. E le të ua qatën. A, që shko me vizitu Vjenën, në mërë e granit. Ku jo me Vjenën? Po. Shë po të Vjenën, dyve. What the fuck, Vjenën, mërë. U zdi pëse që është një. Êshtë aja, që shëkojmë në aja instrumentet muzikët. Violinët, që është aja? Opera. Ha, operën. Qa ke morë? Dishka po, vëlla. Dishka po, e di, po qka. Po ku që shobu kejt pink e dhe kejrë se bajshan vetën. Ja, eca, eca, vëlla. No! Jo, o granet i dati, o granet. Iuuu. Ajde menzo, mashallah. Ajde në qka, po ma folje. Të ndroj kjerë. Luj menzo, luj. Mri plumot, ha la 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 la. Granit i thavi kene, në nësë për mena. Ja zdi se, në ne. Unë djali i shpisë, ja. Unë jam djali i shpisë. Ka zëje, këta nëse djali më atë mirë, se në... Kaupë, kaupë. Ajde, vla. Qa e më ka bëj, mëre? E më ka bëj front flip, a najra. Vedje jo, veç në ashtë ahi najherë lajtë, shështë. Bëjt muhabet, muhabet në. A më zbesaj. Abet se abet, si u premtaj. Del, dikush mi qetë krejt Dejla. O, në që shion live e zhvjen ato. Dirë. Oh, fuck. Ka i herët, kur s'po theje në granit që tu. Në që zhje, dikën se tani ndët me dojt. A, da, në së një ty? Të dikë është pa orë se lenë. Të du që së të angullin kanë pletë, vishë pak, ka? Ja, ja, vasë, janë krejtë si ti. E si lindi. Qa gjatë me me lindi, ku shkaj? Më tha, du, zi që fa olën tire, dikë është. Rajti, di shko. Ta ka mëntu nëj. A, mëntu nëj. Qëfar dejla ki ti? Zba, mi ka lëzu dejlat e mija. Aja dhe granit e 30 euro. A ti ku mjep granit? Aloj ko bërsh. Aloj o më bërsh, deri në fyt. Ha, da është në dalë pikirët. Kërë. Po uirë dhe thashtë të nafa. Tinglej pak. Hen? Oooo! Posh, zotin hen! O, granet qërë ku ju mejt! Morosh! Ko është kam frynë qëto, ko është po më bënë ma qëjtë zedhë? Ate kejtë like, gëne erjanë ratëzim. Ska jo veç hajgarë, po bënë. Ajde, na. Për përshëndet dhe qiri, granit. O, shtova. E këtan përshëndetjen. Jo, këtaj atë, vëllë se po t'ni. A, me në përshëndet. Mo, bre! Pasha, lojna, herë, sasi. Edhe së pëngën e kinderin.
Lëtësë një një dëshire në Unite në Kosovë, është shumë zërë. Ek no qam. Dhe i ka? Të rrën një hollë, shpej, shtë me orë më pri. Mate jetpack ose s'po du. Qashtë. Sorry, jo, nuk ka më bërë, ka la blak, vëlla sëtë. Të vëtë bja lezë e emrin, erion. Ja, së është impossible, po... Nuk e di. Së po më japë të në tirati, mija. Pinët e ma e nalë të granit, po më dhe ufër. Babalart! Ku a kusha, vëllo, e zdi. Po e rrit qusha, granet, dhe në asti. U shan të të bag, du të me kon të flejtë. Në gjumin ma të mirë, të mënë shumë. Të ndëroj në... Ja kusha s'po gërhatke. Kështë për dit. E vëllo, ndriqo. Ato gërhatke... O, një në... O, e vëllo, në që është nuk. O, besu si besu isha kërrit. Shuj, shuj, vazhdej ke mund gjitë të nalë. Shuj. Uff! Ku po kesh që m'hishtë? Aj, ma mirë heshtë, mos me hi. Ku është lindi t'jë dashtë me dalë. Që është me dalë, t'ashtë vishtuje. Mo! Mo, familje! E më bre. Me në dherë dhe peta mungove, ja, ja, s'ka me mungu. Zbën zante me mungu. Zante këna me jep giveaway granitit. Dhe në sa kime nejt live, nuk e di. Nashta dhe në 7 e gjithë sa një orë. Oh, shto! What? Shto në mete jasht, a ju shdulli në kërra tje? Ja, kjo glitch i këta orë. Kja qitës. Ja, live jam, la, gjithë shkaj në që të dhe, po ku dulli më kërësiti. Hinë të ma e nalë të që atje merë e roketit. Pina, që të thënë që të ashtë, ja? Se korë. Ko me hi korë. GG. Baba përhajrë, man. Let's go! Kënë mërë me baba përhajrë? Oh, hina direkt! Mërë e ka lepë, oh! E kolla ato krejt! Mja, bre, ku ku qa po më dhijma? E kolla i këmro me kërë për mi edhe ta është mëj me dollas për vetin dhe vetë. Ku qa po më dhijma, shë, granet! Se brom nuk nejte dhe erin te, të buona nërbazë dhe veç e ku nojnë mojnë. Lap si basë! Po je granë që manë që panë që thonë që? Vërë është pak që ata? Sa po të më qitë në pata? Ja, ku je? Po është, jemë, po të bëj me dorë. Ti bre je? Po është, bre? Me tenk, ha? Me tenk, ula, hajte, ku je? A, do të me mytë vetën. Aha. Bre, dhe të më të shkej ma që këneve, letë me fëmë. A, jeni në vësë në po, një vësë në jemë njerë për një herë, ula. Me gjykë sa. Nëna, a, eee. Dhe që më rrën tenkën, haj. Uar, fault, ishtu. Tenka mos dhe ju, eta. Me regulore të unë, tenka s'le ju, eta. S'lelele. Normal, po. A dhe që s'më pevro me to. Ban, apet. Hajt, ban. Që a botë, si ka lut. Hajde 100 like, hajde 100 like, adjem, like, share, që mi këni hopë si dhe adhe krejt share. Kuhu, lujta, lujti njeri live. Djem, ba ne subscribe se 63% prej juve nuk e kesh, nuk më keshet subscribe. Marre dhe t'mi ardhë. Marre! Si s'keni turp mi. A kemi ik prej këtë të vësa. Kjo është nërë, Allah. Edhe ma mos nuk si kërë.
Ne budal ma pak. Ne budal ma pak e keni. Qare vet tan këta bohë, zonë është gajnë mes ty. Qa pritët për me jetën e haj. O, una o ladikën. Shuj, shuj granet ish pak se u bo mirë, shuj. A u bo, o, më ka... Ja, lej, shuj. Hajde, së të... Së sojnë amërë unda. Një, një. Nxamojk, nxamojk. Ihu! Qëllaja kushini, qëllaja, qëllaja, qëllaja. Kusha. Aha, kështë të dy. A i qënë qënë sigur? Po, sinë. Qënë qënë sigur. O, gradi kështë për mropa, kështë mropa, kështë mropa! Oh! Bravo, GG. Gjoja gradet koshini. Hey, rap, udolla që ako mujt me bo diçka ma meqin. A ke me provu me hi kështë? Po, po, i nane. Mo! Pau, GG. E, mare, ke. Qa me bo, burr? Ku i ne, për mes birës, ha? Për mes birës, dhe më hi. E, mare, nal. Nal tani kështë, për stil. Pa, pa, ani. O, e vrojt i vetëm, ne. Se të qaj e vetëmume. Që e rezultati, vla? Qa me të tonë, ne? Mës me thonë heq, më më shqit gujen. Menz me rekomputerin në kufer, ja, vla. Së po na vyjnë, se më. Granitin e kisha marrë me vete. Me shtin kuferë, për i trashë. Jo, vlo, 9 ora menë dhe e kene ma pirin gjumë. Kështë të flejtë si këngë. Ka zojo, granet? Ka? Që s'ka është të ni? 9 ora jam flejtë, më si këngë, po tam. Au, shtroh ma djoli, mirë se menzi, ma i disciplinum. Aaa, nisen që e thëm. Nisen me konë u shtri. Nisen që e thët, që e lem për e ty. Për e ty, o për e bo? A hi ne? Shola e kalla për. O mës u kallë. U kallë. E morë, a? E jam marë e menzë gjinja e në të furt. O e kumë rëtu dhusë, po më lenë me hyp të. Gjizi. Ma me që vre ku ju me. Hypa! Po, shalojnë qërë në kuju me idjen. E, pa minu. O, s'po shësën në pak liqë kamera. Në mujë, s'o ma shumë zi. O, kallë, ja. Zi, zi. Haj, rap, të pas ka po kurës me t'kast në dogat. Jo, në mos t'jetë shkoj kërë. Ja, la shtesh me t'pamërën. E, posh. Ta posh pijen, ajse, kështë t'posh me kërë. Komplexat. Komplexat. Një mu i ndryqë të ma shumë, së tijet. A që është të granit? Dijet për shkën. Për 3-4 det. Ja, për 3-4 det nuk shkaj heqë. Ose i shfridzoj krejt det që unë ka mejt, ome qas. Let's go me të parën aty. Nooo! Ose Djeg? O, o, të ju mi mrejnë aty ajo! Edhe ke, gëm, këshyre mu. Jëth mëj. Ju mi të aja. Edhe për më shpe prejka ato thasht e përdori boostin, është arruk në digonon, është lërguna për kërisoj. E ja ku më fut, ju më dollë pingull të nalt. Ju më hije, ju më dollë, dhe më më për 5 sekunda. Balë e kështë ju bide. Balë që si Elisonis janë, pa i kërë. Ato mire gje. Lirësht, kështë dëni me orë me mendën, mirë se vene. A hina? Ja, se kom po me... Shuj, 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 se dy bira e jem ka hi. Nalo? Më zberë poshtë, please. Qa, shu ta osi. S'po vjen kinderi. S'po dëni me orë me mendën.
Oh, mare granet, zeza. Să fie așa un granet hoi. Lodh din njeri ju me rimand. Net pra hen. Oh, oh, ok, ok, pra noi. Ma, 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 ja, se sen të sen granet. Hen, hen. Hen, hen. Pacha hen. O krym. Qa ke marrë ten, ten qa? Një dera ka do mu qilë qëtash. Jo bre, ma i shalla jo. Ja, mirë felt, me, një dera mirë felt. Një dera që të ta përfundoj këtë meq. Me të jenë ka? Naaa! Do të me i dikon gjallë të shysh me marrë di shka pram. O, et, mundoh me i të nalë të gjithë pejk ose shku për desh, pa bo. Që u mytë nalë të 20 euro i ki. Dhe unë nalë. Nuk e ti. Poshtë, minë që e. Familjen. Ma, u bo muti, u bo muti. Pse u marë. Ma! Ik, men, të pi dreshe. Shfar nuk. Oj, zë. Halav lejnë aferta nëse u mytë nëjrë. A bëhet më respawn tank tjetër? Ja. Sho. Qashtët, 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 pa i qau për në krej, qashtët. Po kë, qëra ja tje. Kur do të më mytë o kengë. Mo. Mo. O që kam nevoj me në rukerë në budonë. Hajde. Hina, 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 hina. Gjatë qysh. Uff. Koko ma mirë hetë se që të o, vla. Do e. Bëtu, bëtu nga. Me mujtë me gjetë një RPG ose në i sen. Ma bre më zhuj e djallë. Ose kam fmi. Mo! Qa kja? Po ma bre ma që si arë me plumër. Hello, ero Linda. Kënë të ashtë të këtë poshtë, po po kjo së me atëm dhe i rësot 10 sekundë, që shë të zdi me editu. Ka fa në granitë të editoj, të shë. Ma në marta editoj. U, veç pa, granitë të jam të danë, kuku dejka, o dejka. Edita. Edita. Me shuener, sorry me shuener, me boli din arsyet përse. Po, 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 hajt, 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 ishte knatësi të të shkatërroja. Po falem në derin të loqë, gjithë e ku me orë pak me mu. Kisha në derin të të shkatërroja. Me kin derin tash, me mejt pa menzin. Vesh menzin nuk t'lem. Pa menzin. Nuk t'lem, kesh. Pa menzin. Pa na i vedi ato këtë. A, ba, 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 na i nuda. Shuj, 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 lëpë, budal. Dis mut. A. Më më folë se se dita që s'ki me kautumë. Qaj, njo, dhe, njo, he, njo, qësha jeta. Skavor. Skav, guys. Granet. Live, jem. Shrije mej. Apo më bërë kreator me i herë, ua. Do të me shku dhe i pusht. Dhe i pusht u kuri? Jo kështë pusht, po shpi. Shpe, pa da, pa pa ja. Pusht shtepise. A, kthejna pastaj dhe do... Do, do bërëm gjërat e bukurat. Shemi, shemi, shemi. Ajë, qaboj. Kush, qabojnë e vla? Për shëndetje dëtën. Për shëndetje dëtën. Nëse po volim për mu. Në jeme kamerë? Ja. Dhe i kejtë. Ja, lajve i fundit me kamerë. Sta kuptim, a jetu inge ta? I fundit? Mas tu i fundit, po tu i fundit për momentin e ishalla e kem shnetën tani e tutje. E, ishalla, fjalla jo të më vesh dhe. Me thani fundit, mës po jeti fundit për krejt kitë bëhet e... E, ishalla je, vla. Sa e la dësene si kena shi u mirë. E, vadoj. Milu që ato... Djeshit, së di.
Jënë kanë këtë gjithë të njërët. Bafë mirë të qojë, pelujnë a ka që e unë po pronë. Pële ma, po Nina. E, unë njërë të e përzi, edhe të e ngrejë. Le, dhe, përre të mej. Po, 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 të prezës, po i pesh lajtë së të. Kushtë Almiri? Nuk e di, e thirë, super gjithë, linë dhe vetë të dojë. Të dojë me ongër bëka? Në, jo, pa punë dhe shkazi. A i kena në i kam pritë shotit? Pisare ak, ne? Si kom shkru, jo. Një par Albeni ka, ka Dejvi. Gjilani ka, ka në launcher, ndojtë. Që mi shkru në diskard Gjilani. Qëta është të vjen Gjilani, aj? Ti shkru në social club. La social. Pse s'po jenë Alkingsi? Alkingsi jo në pun. Gjilani ti që krejtëm. A i ne që ka shpe e kusha? E i gare dhe për bëna? A, ja i më shoba. Që akum ble kompjuterën? Kush ka po qel me fjok t'gafa? Menzi ka po. A do ta muaj më kushën thët apo jo? Dur t'avull i këm kush sa për empër. Lujna i parkër. Po se e t'ullu kënter. Kënter? Nashta kur t'fejna kush? Kam plan mi marrë dhe ma usa dhe senet shët. A mëna bedim. Mirë që janë edhe me t'je gjuhë kanterit, try hard. Anë, një me t'jo. Ka mëndësi që m'ka shot dikush sëtë. Se? A e që t'ka vëzhej ma mu. Okej. Kime kish, kime mu dhëjt të kish, a vet. A pe atë najsa në t'ja? Jo, bre, jo, ja, qëtë, në online. Aha, okej, okej. Me e nëzë që tënë. Menzeve për kusha. Këtë mapë e këna lujtë. Unë e këndërte, a? Aha, e këna lujtë në vetë. Qati, kush fitan, hajde. Kush fitan. Pse vete që kjo map easy, unë e shumë zërë për ka me healu. Pasha krejtë, bu. O, zëtë për paksium healments, për milimetra, dhe që shtoj për një sekund. Mili, s'moj isha me nalë vejtën. Kusht nalë në djohë të qaja kaldër, ta e ki atë kerën me raketa për t'kallëzaj. Të bom një mënë? Po e kom lua, edhe në këtë mabën e këna lua vejtja dhe granitë. Aaaa, e o ne ju? Mm-mm. Ja t'i kemë ngu. Ta e ki me artësirë. A ma kini bat arsëshme? E, u kry. Ja, ja, t'arsëshme. E qaja kërësume. Kusha ola me zë më falë. Ubo, ubo, kënë dërë, që api dhe i kush. Aaaaah! I nga dikën. Kuku. Ja, la djangë. Huuuu! Morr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 r
kujtohet ta ty. Sa ka hacker ka. Shprehtaj më smihu të shpreu, ama puna rrezik për kallëzaj. Mina ki, ha? Ja, më shfarë. Shre krejt qoti të one ashtë. A dhe të më qi mu. E krejt për thuj ku shafi tën. Qa mi u bo në grine? Shqyqyr ko milion të palaj. A dhe pse? A dhe pse, menës? Vaj. Se e kom dëshmu vetën këto fusha. Aaaa, po më shtin me lutra i hordin si visari. Mobre! Pashalla, oj, vesh me dollë me mi vetën, sa ka ma dënë kur qysh. Si jo m'la o fusha. Jo, bre. Rezeve. Pasën si veç i ko prej flakt. Aaaa, dhe që shumë ra. Mobre! Ja, ni kom prej djetë tjok në zhileta, be. Hajde, hajde vlo, bënu mirë. Arre jo ma si putoj në qati. Morre, ma uvrë se sa hina. Hina më bëgë skur. Qështë ta qati. Vaj, aaaah! E të rej jo, metri, ja sa ka ma dhe në kamit kjeri shtremë. Që veç që tërte e prevaja, po më i hijë, së smaj.
Bravo, te un pot pras ma fraj. O hina. O zot. Ku për sa si om hi mens? A ki ato... Hajde. Në baseball, asa ke gjetë? Jo, sa s'kom gjetë heq. Dhe ti i thot. Jo, s'ma, o kri. Që kur ma kërcet kusha, ma kërcitit. Mu! O hezbre me kalash, te jo ne me grush, pa me të rrejo kushme! Mo! Jalla se rrej kërkanin ma. Pasha, krejt. Mo! What? Hajde, hajde! Gjizi! Hajde, ku janë ata që të ishë krejt me kushën jem? Kusha vaj porti së nërë? Hajde, su kryllohja, ej! Hajde, su kryllohja, ka lakë! Me shrund ju kryllohja! Sa, me sa runda e kelon? Ka otër vdok. A o mushën e sena? Jo, la, se, hes. Hajde, ma ne të shalë, o të dhe, shalë dhe me kusha vaj porti. 3, 4, 5, 6 herë e rrë, ka bap. Nuk e rrë kombe. E, mërë menë zëjza, vërmoj është tash, e hongre. Në austri gomë. Jepër, mërë menë zëtët me ebë dërën se ka gjithë që atë farë glitch i palidhje. Ma të e digit glitch, në kohët 5 flowerit. Po, shë, rep, qatja, më keni, kush, më ka komentu se të komenten ishte. Ha, dhe krejt, të në fundit. Kush më ka komentu, kush më ka komentu, thuj, o në ju. Mas jo vjen marre. Dë me një jem kurse ka hi edhe një tjetër. Ama të ka AFK. Nuk e di. Alben Zeqiri. Valla, jem e shpirta pak për ta. Vesh pjo këshiru, vesh pak? Duk, fira kalashe e pa. O kënë në shpirta i ka o kush. 8 për vej, jo që shë zara. Një për vej, 8 për... Pik, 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 pik. Hajde nalja. Qe bre vlas për nalja, qa është kjo map kështë? Kushe do në morre? Menzi ka përparstin që të map, mësua bit një qatë, jo në si u deshpreja pet, po... Ja, la hej, sen, s'kam se sa ka vata. Une... Po... Unë jo... Unë jo... Unë jo... Jo... Unë jo, vëlla. Anjane... Anjane... Ne ju ata to... U jeni jo bisha. Po jo, kini kusha dikon, na kryjte. Ja, bre, shfa. Ja, me shfa, da. Qera vet gjith, po më shon kërrin të majta. O, pse, bre! Ku, a ver, valoj, së normal, a ver. A dhvi edhe, në kështë ka këtë on, veç bëma një erdë mu, së prish pun. Ka vem për krej, thot në zanë, serveri. A, u bo, mirë, shtë. Ja, sens pas. Ka ro pa i sejri kush më bët. Jo, bre. Ja, jo. Pe marrë pajserin që do të... Hen, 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 hen! Mirë. O, hen, bre vlo qasht, mëre kë... Ua, pat u silë si... Si zdiqka, si fok. Nishtë 130 veta, qati ka i koment... Nishtë 130 komente. Haj 30 veta, s'po më i kalë me bo koment, nishtë 100 komente më në mi bo... Ku për dëmbre mend më më rrë këti? Jo, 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 ka duhe shumë në rukerën, se ka me i strellë. Tu, ka thole, kus, balerin. MOOOOO! MO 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 MO! O, latë ko vik. Kujta i ke i ko kush? MO! O, smit! Ja, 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 hile, si u kapë në kjerë, në kohë i kesh. Pasha, krejt në kohë i kesh, arë. Gjithë shka një arë e ka të. Gjithë shka një arë e gjysë. Që një arë e gjysë, 75 cent. O, kry, bab! Jaaa! Nalë, bre, please, bre. Ajde krejt qaty shkanit e kusha dhe komentoni me në të maj fort. Ja, ola, kështë në video një kallë zaj. Ska lidi dhe. Aje i kush, po? A, men zë rrështë. RPG e po minigun ke marrë, dhe së përshin. Dhe që thash me në të ahem lajt se s'pon frijet edhe i një, normal. Jo për ty, jo për kanë. Aj, tuj, prej mas nesrit tuj, a hena ashtu. No, ma përse i laj me telefonën e. Ja, me ljuse. A, pos, ja, me ljuse, sasi. E blej një kompjuter, e laus ato. Qa me kërën ku kush. Kërën me kryu jam të jep. Komenta me nëzima i portin.
Vaj, dhe më bëve ati qa me komentu. Loj. Morre dhe t'gjë morre. Që për janë morre? Që më invite mu. Më ti qa me komentu? A më brek usha ki qa po dhe. Arç, ma ka ngull, keç! Jeter kuj në elqë këta flesha, granitit pa. Një granitit rrejtë në mi kuku, du me i të kjenë me, se së muj tjetë me i kor pasha familja në mina. Po shërët, qa ko? Kjo, që shë ka e mërin. Roketi. Pa më kol me herë. Po. Që më të muj shë me të më dhënë. O, zëti malë, e të smëre, ku, ku, po qëre mërë si përri në nëllë, tjo të ma bo që kërë vlo. Na, na, ne këndërë. A, roketi, u kërë gjithi. O, e shalla se mësë vetën, se zdi me migratë që me të asje. Shalla e mëtë vetën, po qërë mërë që shaka jetë. Mo, o, të rëtë sa kohë në të rëtë smajdanë. Por të më rëtë kusha me kërë, që të ashtë të më shtetë në vajë. Sa ka gjumë, mo? Ama në mëndësish të ti. Ma! Ma! Fak, bëshari. Ja, kush se edha liu, kush e fitan qëto? Jo, do së ljë dhe meqë. Kush po të vejtën qa me komentu? F-A-T-M me të mdhaja e në zëzëri me të vojtë. Jo e dini, qka të keni nërmen? Që s'keni nërmen me komentu, më s'komentën e heqë. Sa problem? Una e gore po bëj kush ta me komentu, letin me komentu. E vërtejt, hajde mërë e like, e subscribe, të nëtë. Ma për pora kam bo ma shumë komente, tash po pritoj njerës, ta veden. Pa, pa. Në për video e kështu të po pritojnë. Rinia e sotit. Edhe në varët, se nësë është qipi vetëm në isen në për komente. E vërtejt. Qoj vaj, qoj që kryna që tonë jam e një me kushër. Me të vetëm. Në sa runda jena? 2-0 jem së tashti. 2-0, po dhe në sa runda është? A, dhe në 4. Dhe në 4. E digni ma qaj friend, qëta është ta pra nëjkin? MOOOOOO! Su thy, drasa, kjo. Thanks, hajrien. Respekt. Respekt e shati, respekt e. Respekt e për komplet juve. Jo, dhe në menzit shumë. Hajde, hajde, bob, hajde. Nalës shtët, preke murin. Qërë e shalti strategjin e menzit. Me fluturu dej nalë. Murruk që atje. Edhe gjithi! Sa hora ti bojmë 100. 100 shka. E gore, a? Qa? Pas ka bëks me kërë në to. Bëks me kërë? Aha, me bëks me... Si kërë njëjtë. Dhe me thamë pas ke morë RPG, kush? Jo, vëllo. Jo, e të nëzija, që ka atë? Qa mure ti? A, lejti, që po morë me kush? Po qka ja bre leja, kam su mopin për menshët, ja, je pëndrojna mopin, ja, pëndrojna mopin edhe lujna... O, bo, bra. Ja, vloj, pas kam su mopin për menshë. Po jo, t'kallzove, po është një kërë. Po jo, e t'im kallzove për krejt, plus e dike qa ku more, se m'gji. He, le, po është ndrë mopin për lujna një map 3 edhe... Ja, ba, akite, akite. Kja është si me hilja, bo, po. Ajde, shumë. Predojnë dhe kryo, është. A, po da me kryo, okej. Po për kryo. Kej venin sekret mropo. Prajt për desh kallo. Kumëra. Kështë të normal që më fitan. O, king, o, king. Unë blokaj, a veri. Pasha kret, a ver, menzu jem ka ina për boxa. A mas nolti është aja? Po, mas nolti. Mo! Êshtë pak se unë shkrujti Halmiri. Birë në pun dhe i maherët. Me ongër bukë të ashtë të taj, se aje pret bukën janë një. Po, të shku në shpe, ama aje, në qësh më ka shkru shpe? Me dëhë më ka shkru. Në që në gjoshtë të dë vetë, arë të fejkë në përkrejtë. Me abo një pytje qate. Opa, i në ati këngush. A pranë një pytje me abo.
E zicea buka tek shka. Pa bre. Me a bune pytje, kur pja bëj pytjen. Pa lidhe na isen. Kush ku më zhet armar edhe parashut. Alla e gjoj qa dush bop, se është kip ma për mu. Ika që më na herë dhe u kry ndris. A ka u na isen shtë tjetër. Fucking. A ma shumë keni qef me këshyr video një YouTube që i postoj një YouTuberat shqiptar a live streama. Mas i thatë po, krejt. A pështë shfar pytje me endë kë kështë. A bre. A ha mua dhe më ndihë. Reflekt. Sorry qati, sorry. Pas do të mu shprej njëri t'i qysh. Je shprejesh ma vanë edhe mësë bë kanë thonë mësë finë i thesë me budalë. Qa ma vanë e jetë ashtë tjërë? Mu! Qa ke marrë bre? Nuk e di jullo që është kja orë mëjra e porë që për përdori. Mu! Qëto vë? Ja, menz, heki. Kamu të mi hek, what the fuck? Po qysh mëre po vëlloj, s'ka njëri që i pështën kështë të po. Pashtë, kre këqyre laj, vaj. Le, bre, po shrept, ja, bes, me në ziko di qka qatë. Valo, jes, ten, jes. Që laj, jem, kre. I një shumë, i një. E që i lume dhe ta, ta s'me në zhejrin që den. Ka tha në moment. 2-at, ma mirë janë 2-at për mu, vetja, live, aloja shkode, live stream. Më varët ash. Më varët kështë në live, ku ku pa më rapsht. Ku që kom bo. Dalë të ndroj kërën. Në zërin sa e live, nuk e di. Hen. Qyrni. Mi no idea. Po ku që këtër se këmë vë bast për fëtë. A ku është këtër se këmë vë bast. Po pe kush. Po ko, që ke marrë sot e kush? Minigana. Qa kesh. Minigana. Po që ka marrë hesh për ty sen që ka marrë. A, për mu jo, okej. Sa i kolega jam u dek. Mo! Rëshnë. Në cëllën Discord jeni. Ollë bëj us dria kush. Në Ship Gaming jem. Ma bre kush. Po por t'i zhigoj e së mund bro. Asë fat më rrika. Kush ka i granite me ushtru. Hello kush. How are you my friend? Are you good? Mi nix shprenë zi dojsh vase vase. Vi të shkejli me kërë. Ma, mësë bëmët! No way! Dhe që është zekë e burë. Ma, bre, mësë më bësit PS. Ma, burë. Ua! Ja, bre, që është po të mu shëtë vushtë. Po! Ja. Së kom pju ma kater i kom. O, s'ka bërë, piqë! Për i vea 4 pluma i këm. Ma, pështaj! Pështaj, aje. Qysh bez dek, he? Aha, mare ku është qysh të t'kom pluma, do më rej. Jo. A ne, do më rej. Që do më rej, la, e shka zë. Do, le, ashtë mapit, u kri. Jo, s'më nësh. Ma! Plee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 
do grime e rap shpiz. Tane nuk e di që shë që kje kongve shtirë polis. Say cheese. Ajde kush po ta krim se balo bolo. A keme qit vesht. Qa ka thomër njëra, keme qit vesht ose dë. Me shok. O, zdi me vlendi, nuk e di se kam kohen limitumen, I don't know, brada. Në laj që ke me ndë zi qati veç për kalzit i shka, veç për pali dhe të shkun atje.
Bala, veç mushetit atë. Veç për pali dhe të shku njëri. Ven se me migra punës këtë në Kosovë. Ja ven Kosovë me punu së puna me inzinere. YouTube se trollan. A, YouTube si. Po, oh, why not. Vete kushën kërko me hi live. A, kush? Ju live? Loj kur ti javer, a ma ke bo notification online? Kur të jenë, vjen atë. Vjen notification sa zvet se di. Kush kur kemi i live? Zdi, babi. Opa, a ja krejtëm kush është vjen? Pa sharet, men s'ko shonë sa babi, shola s'ke mor nëjë se në tronë. Nuk e di, kur është re. Për një me, a ke mor dishka tronë? Allah, është të nalë. Jo, shotgun. A një apë dëmë rrejtë. Allah, i kam darëm tjera kur, është ta shmor rrë shotgun. Tash, qysh dush, që do të më rrej, e kam një sakic për më rrej. E qojna, që e qojna nimi veta lojve në qati për i lajsh tash. Uuuu. Që kërtojnë kejt, po, e qojna, po, hajtë se po. A që bo nimi vet live, kushën e keni live. A i gare, po, shfarë të mens. Po jo, se qojnë. Se një qenë se nimi, valoj njajt për mu. Normal e gjithë kush ka që jetë ma shumë, po sa është në fare efekti që jetë në shta ma shumë. Ka bëhë s'na u pikush. Shumë po një menës, hyzdria dherë për mu. Nashta. Që kinderja ka të bëhën share video. Respekt e kinder, vesh t'ja bëhë mu që t'i hyzdris. Bëja mu hyzdris t'u i më shmarë. Bret, ta... Dëllëm të video. Ati. Say please. Hello is Dre Kingo. Popin. Ha? Qysh? Qa ka më njeri? Ba. Qa popin, a më dak, a tha qa popin? Oh my god, ma bre, dhe isha me ta në si minën kërra dhe. Minën? Hajt se pa. Qa që ka rëna i dhe i minë. Përshëndet ma kusho, kuj bë vedja Among Us. Jo, ma shumë. Unë po sot një djallë, unë po një djallë sot në qytet, tha aje Kusha, Kusha i Ship Gaming. Po po i thash qaj e bashkë. Jo unë i dhëtë më kanal. Let e kanë më njëft mua, pishe, Kusha i Ship Gaming. Pa pa pa. Se unë e kam contentin që ashtët. Yeah. Si me kanë grupi face, për shamëll unë jam Ship Gaming. Ja krej dhe na njojnë që ashtët. Pa folja dhe mu për vetë. O, zët, o, Izdre! Ku je, bre, Izdre? Që vëllojnë? Qa vëllën? Hyqë. Në isë në tre? Kejtë. Êshtë pak se i një kusha që të. Një, qa pëllu një brashtë? Mystery Box. A, më dhesh më stuj që kësë në ke këshyrë. Se të qesu me herë. Që dhe që? Këshyrë. E, pëse po vejtë, bro? Jo, pëse po? Këm lu asë si se një kërë në përqa ta pëllu. Po, ja bëjsh a njenit ku pënej isha menza vetën, që e lash. Po. Ja bëjsh a... Ku e hangra. No. Dhe mo qaj bëjsh e. Aaaa! Vesh pak se jena në dherë, i zdrejt. Aaaa, kush! Bap që po iko! Pas me onë vim dizelë, pjet. Vin Diesel, ati për përpërnë. Mas. Say, please! Ara! Paret nuk i huqi, vjen duqi surprise. Ndi rëmbi kapuqi si kur mi është rima gjiz. Say, please! A fa polisa, say. Se përbën në restart. Ha? Se përbën në restart. Kanë me bërë restart. Nisa në tjetar. Qështë e mi është? O qatë 3 buksin dhe që e nga lune. E qka me bëna? Me kjo dhëna. Po dhe që shtë të kryet, Bob. A dhe në dhe sa atjerë janë të prit me i vërë. Si e veshte? Maso bëth mi? Maso bëth mi? Të tre e o gji. Tre e o gji. Jo si Fortnite-i, po... Vina one kusha tre e o me taci. Kënë hesh.
37 views. Canoli, let's go. Nice, bro. Thanks, crede. Oh, cu ka dalë të dojle du shotin për kanal post. Uj, pas ka bo 37.000 kja video, menz. Ere ja? Jo, video për live. Jo, ma shumë si 37.000. Okej, DJ, menz. Hajde kush, hajde pak, vizitam. Ku je? Që e qëtu? Kipit e... Penta. Ka ko qëtë? RPG. Are, ku është da mu daj? Pa bre rasht. Ka karam në RPG. O te jërë dhe kush. Mo! Qa, what? A dhe sot do pas ka kera? Aha, menz. Naaa. Kom back is real, unë nuk e të shprej qotin. O, qotin, shola me 4 runda. Pa po me 4 në sigur. 3-2 e na? A jem 2-2 a 3-2? 3-3, a? A, jo 3-2 a. Pa jena, qotin, a e dë një kush? A dhe qotin shvejt? A ma bë një kompjuter dhurat, fuj kushës. Dhe zgjela, a bëdën i nënsh, generatës një mveta. Alloj me pot më nëci, vlo, jo ty po... Juve 200 vejt avasojen i këta. Qysht të në mejtë krasë. Vesh si pas më nëci, vesh kën kja gjithë. Në të ishkon kusho mi servisit, po... Ose... Po, ku ku? Ja, ti kështë që pare ti të kështë. Ej! Ej, më se bët madhe. Ti kështë arë gjithë. Shrujt, shrujt, e alizdre. Më se bët dhe i lavir. Menzën ti nuk e nje e vir privatisht. Më s'fallë për më. Privatisht? Po dhe? Privat, së më gje. Izdrija. Privatisht. Privatisht, unë ka privatizu izdrija. Jo, tre. Unë e 2 runda e ko morë. 3 runda mi ka morë menzi. 3-2 e na sigurët. 3-3 po fajnë. Jo, bre, shfarës që e na 3-3 që atje. 2-2. Shola e na pa. Mosë menzi ishte na tu. Ej. Po, la menzi meri ishte na tu. Ka të mëra tu? Aha, tu. Dhe rrë dhe shosë që shumë pa ato. Tu s'jën t'mira si ato. A s'jën t'mira ato si këtu, ha? OJ TAC! Ku gjujta? O, mens! O, a jam i furt! O, qotë, vish ka lëzën me a jam i furt. Une nuk dëshpru na, nuk dështu na, nuk... Qka me thonë? Posha, loj, në këqëre, loj, dhe në këqëre ku ku më gjujtë, veç këqëre. Këqëre? O, loj, ma mirë që i kemi të vetën. Po, e posha, posh ku i jone? Po këqëre ku ku më gjujtë edhe që shim dhej. Hajt tuj që nësasht me ille gjige. E kemi illa? Pinolja? A përshë që është këtojet prej 3-0? 3-3. Prej 3-0, 3-3. Mas shoj jo prej. Let's fucking go. Po kush? Që këj e kush? Qaj veta kush? Që po dojnë po? Qaj veta? Maloj arroa. A i ke vejt nëjtë dhe nësa? A jam i furt, kejt po përthej. A jam i furt. Po a? A i furt është menzi. Vesh një të më trafaj, krej tjerë të më trafaj. Respekte. Respekt. Po menzi, unë e ku më dëshmu vetën brez. Respekt që të cilë respekte. Nuk e di, nuk e di, Allah. A më kuptuve ma herët. No. Fuck, pa del pikirë. Nuk e di, nuk e di, vlo. Faleminderit, zot. Nuk e di, bre, shumë bre e furta, se o janisim u livdu, vlo, në nuk e du një ashtë livdu. Aj, zot. GG, respekte, a. Këto më nësh me postu si video, menc. Veq ato e, kur ke shohë e bën tyt. Ja, zdi, alë që ato ti tyt një vëllo, e shumë sa. Shumë mape furt që kja menës, ashtë në alëshën kush o tjertë mapa. Se këto, edhe në edhe me fitu kush s'ma kështë në gjithë, në kështë në thonë me hile. Se këmë lujtë. Ose i kështë. Ja, shabar. A pa vetë që shdo të qoti, a pa vetë. Po është zotin inë, a mo thash për vazhdojnë a lojnë. Po, po. Te pote me dollë. Te a thashën e po dollëm. Po dhe, më bo ferë. Unë të thash që e ke lu edhe i din senet edhe ki ti dyshe, ke e vërtet, aja ke fakt. Fuck. Ja GG e meritoj. Kati, nuk ju dëshprova. Ja dhe i vetë, me mu.
motivin e pota qaja kryesoria. Si zdre, a unë kjetë mu jo, a? O ne? A unë kjetë mu jo. Inshallah se kena lushta. A vesh t'ja pranej që dyne që më kam bëhe dhe... T'ja pranej. E dini, me posh... Me 5 runda pello. U bo. Allah, ne nuk pe ti kan me hek, du t'mi hek të frejnë sa Allah që s'pi kra kor aktive, Allah, pa s'pi s'pi një. Për mi janë pranu se i kam 12 veta. Sa që bja bëj invite, kërsh vjen, në sesion mirë, kërsh vjen, me në zi mos vel, zë tani për jes jashtë. Pa se kom po kër. Pa gja ka la bëkër? Qita se kom po kër. To e kom po qita... O vlo, jo që... që s'po dija s'ju shme këqyrë shumë pa lidhe që speciat për shamull që s'u konë aktiv si Steam-i. Steam-i t'kallë zënë o bop. Qaj sen e kotë mirë shumë që s'u konë aktiv. O, ata s'u konë më online prezis që nuk u imo granit të laj. Në fukin, a? Jo, vëlla, se 250 vetë as... Oke, jo. 250 jo, se... A ma ke bojnë bajt kush? Pre... Me kena bost tash ljojen te. Mdo këta kon bost, di. Po, më bost t'u. Po në kitë qëta njerës shumica për një që i kom lu me ta, besen. Private pasen. Që s'tash dalë e lëshe edhe njerë, besen që i bënd të një. Ok, ok. E ka bo close kjo? Kësh? Aja. Fra invite të zhvigullë. Shalla s'pja e i ku nëj njene që... që është edhe ljumë. Kena më nga s'kejmë vejta shumë. A është i të mojli me t'ju, a? Jo, privat. Me social club më shumë. P-A-T-M me t'lvaja e në zëzëj me t'lvaja. Tërëm, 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 tërëm. A hi në menë, zësë pëtë bëna? Ja, së pëmë bëmë privat. Hello, ojtë të të shëllë njërë. Po dalë, hësë dripe të shëllë njërë. Dilë një hësë dripe që ati. Nuk kërëm kërëdula. Në të akumbojnë vajtë, Ismail. Hjenë të në. Kom qëshu një tjetër. Hej, kumë për një. A mërmenë, si ka të nësat për t'jok. Shkrujnë. Qa me bo, bro? Qa me bo, menzë? Frizberka? Jo, që shkë t'i gjende? Parukerit e menzë. Autosalon? Autosalon i flak, me? Autosalon. Bjellon flak. Me qira. Me qira. Me këtë. Nikime për vetëm një avre gjyë, super, super i ty. O një shetë plakët e mija. Prejsë të më plakë pa plakë. Je, nëjse së të më njërë plakë për momentin, s'po më në me gjithë plakë. Ja, u këmë bëhë krajt me invajt, jam kërë shërë mirë, kërë shërë, s'kem që amin vësës. Hajde për harë, ja pranuva krejt e flincin. Hajde, u kri. Vishti a i këllon janë e qëtë. Shumë pali dhe ko qëtë sistema dhe rëkë, bile nimi veta ka duft me potë. Po, ova. Vështë shmejkë si me ka 3 akaunta e pas në frendë. Mili men, i kam flak ta ma, i kom... A komo, te tjena ta man, a i një i u dydem. I zri a u hi. Nuk s'kem shlej, ka e prej ku plej. Ne, i s'ka të e, nuk s'ka shpëta. Shumë mujt me i prit edhe dhe. Sa i zri? Mënin me i apet i zri, zdi a e den. Po a e këto s'pët ishë. E, qështu? Kur se den? Luni Amangas. Ouuu. Jo, jo. Ouuu. Ouuu. Kry loja menz! Një pishtia dhe ka... Pse o kry loja me ka një?
Kaka. Ai, zati, shala janë fort. Sen që se dini se kush fort. Dja shfar mo pjo qka e këna lu në hera jo. Flak t'i lyj me t'lym t'bulitës. Pa në hesa. Ka ka që kjo jemi unë shka në më rrot. Alo mirë pa janë i zgarët. Hajde me dolli ashtë mapit djem. Hajde isha Allah krej del një sanene. Hajde Allah. Ma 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 t'i trenon. Po t'i trenon. Are kusho. Po pa lidhje më ra menës. O kri loja. E vidu më rundin e parë. Ja be më sfolje para valkë. Se ta një po më pisë. Qa ke mor RPG-a? Aaaa. Ne pardore. Qasë, e pas ka alti, më isha Allah t'gjujnë. Yes, lejohet me pistol, jam me përdur. Ko është unë akëshyrë live, lejohet me... Sa përdar në mërë për që për javë një? Jo, man. U ishdri! A i pudolti? Rake, ishdri! O, mens, që atë ka ka fërt asë një kerë, mos e në merë. A, a kolle ti? Jo. Ja, pa lirë se... Me përdur është alë tjetë bëna. Aaa, jetë tje, ka unë bashkë nga të një. Përdari, përdari, më stanin. Jo, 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 mëne. Pa, pa, përdari, lirë është. E, sa ka dhek, në rrë. Ja, ja, më si përdari, se një mes pas ka kjerë tjetë. Jo, më në burë qërë, s'po dhek. O, më zhuja, i ljo. Më zhu një me alë ti, djemë. Trofë të 7 komente, bravo, qëllë. Ma, bre! Ja, o s'jënin. Pa shalojnë, s'diki bombe nërë kjerë, është për te, ej! Dek, ma, i zbret. Ej, smajle! Si që kam një boj stash një qate? Kush, qëfar stili flëk dhe të pëlqen të femna ty? Masi... Ishtë ra tema për t'lërë. Për cilin kamer e ka pot veç kjo fjollin, ka thonë veç qit kamer, kush lërgu tjera her, ma shumë se shumë mungat. Dherë, për e ke bërë i play. Po, me siguri. Qërë, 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 qërë. Që më pas ka të cilë nalë. Ma bre. Njene e ka bo e ndrët ngull që menës. Qa e ka këshur video në krejt, apëshe? Aha. Që e dio në kështë e ka këshur video në krejt? Halal. Që këjit më ojli me qita uj. Ah! Sot ka dhej, ka burë. Ku ku isha lasë që gjëta aja? Oh, ma ngulli për fa. A, me dhe, okej. Ha, mre i smajlë. Ja. Papja! GG! E vejta. GG. Bravo men, ze fitu më rundin e parë. Aaaa, fitu unë. E fitu anë, vo. A i komi ju të krej, jo veç një anën se komi ju të krej tjerë dhe. Qysh po menan kamera në ofër bre? Kësë është në bre në ofër? O menan... O më dakët e kom... Ja bre për replay, po më dakët e kom pot. Tane e kom ljargu me vë. A, nashtë. A mo vet ljoja ka her bre edhe first person, vet ljoja ka her po qështin. Kur të kryin ato lënes, së një herë së. Vesh i kom bo dhe dita të furt qatës, dhja e dini. Pa bre. Dhja e kini, po. A e ke po me videon me në të kejt? Qa e të bojës dhe? A i zhe? O vërë! A zvën alti ja? O tu ka alt vërë e qa dhe që të shë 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 shë.
Majmune. Ola ish drej ljopje kreta. Veç sa tasha ver. Jo, ti dhe më rëbën? Ja, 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 hen këthej replay, ja, hen këthej replay. Që kom thonë, kinder. Fundën në herë, halal të kohë. Jo, për së fundën nërzi, ti ke thot që bën. Ja, ja, ja. Kur të vejta a bën me gjumë alti, ti dhe gjumë më rezëve. Ma, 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 ma. A hi nesh atë? Kur bëllumë të një herë në kamerë. Ua që ku hini njeri, po është rëpt, o mend. Po është, po është. Dejk, o? Dejk, a dhe o? Ba, dejk. Pse? Së po këtë dhe shpërthy. Kënë me shpërthy, jo me njerë, ja ku më kapë në kërë. Që? Qërë, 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 qërë nëjrë. Hajde, 3, 2, 1. Puuu. Haj, nuk, nuk. Ku me dollë, me dollë, ja ku më kapë. Jo, kështë e qitë në tokë, dhe të në tokë e ka qitë. Ja, ma prishë i zdria. Më zhuj pistolet bre, halo, ej! Kingi! O men, shkryu bre me të. Më zhuj një me pistoleta. Që jam ja plu, ja. Hello, bini. U të ka më ben. Qire men shto? Shtaj vallaj. Ja, shtaj vallaj, shtë dhe shtaj kesh. Ja, timingu ju jam s'kej mirë. E në ndryqim që të thënë. Që të thënë vlo, shkriptar jem. Jo, Arjan. Arjan, që nuk ka dalë që kjerë rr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 
Ajde. Për pak. Ha, mërë jam rritën, ajde. Aaaa! Po. Pa lidhe, a e fjetë në këshyra? Po, vale, mërë pa te e kesh. Qëta jo bëjsh tash, shiz dre? Vale, me në fakt, po. Ja, ja, të ju për dre t'i luhin që të... Ka po po speciali. I shala s'plëtëtë që e lutje e më, po. 90% rase u. Shë, a e të këshyrë mend? Aha. Nuk kom hypjit e e zez, aver. Një ola kinder asë një e cëka. Qërë e hongri qëke, ja shkaj qëke. Qysh mëre? Ja pështaj ola, ja s'ashtë në rejko. E kam i 5 dhe në ratës drejt, e kam dëp njerë për momentin. Shumë shpejt kom e morë 3-ën. Kom e morë i 2 gjenerata e 7. A? E nashtë dhe e merë u pri. E marë maj i nëmë shë maj senë, kur të mu prishët kë jem i kush. A është të hi nëjë kësh bre? Hi një dikë është dola është është. Ja s'ka marrë sen kush. Dhe me? Aha. Hin? Hin? Oz! Blet për sos jom hi. Ndryshim, nalë bre King. Nëse zdojnë dikë është me të shku në jirë, me shku si akte. Respekt. Respekt gjithë kuj, veresia s'kuj. Një... Nuk, qësh është aja? Veresi... Ja zdi qësh është aja, ka e në mëndi. Po, dhe qashtë të temën, qësh të ate? Vesh pak më ndryshën është. Pak më ndryshën, pak do të me këti ka tjetra onë. Pak i bla. Shala i bën në shim kësu po bashk me kushën. Amen, vla, falimin dhe erit. E bashk? Pse jo, kush? Si e në bashk, na? I bë për veti, o në për veti.
Po edhe 2 herë kanë qenë. Na kuptimin, po edhe 200.000 thoj. Mos thoj 100.000. I dashur. Se i bën ka 50.000. Oh, kush ja u kryti? Kush? Edini. Edin? Po. Edin, apë din, me po me gjuën e t'kalli kejt. Ajde kejt, ajde kejt, ajde kejt, ajde kejt. Shkyram Krasniqit, përshëndesëm, bashkë me ata shpjuna dhe sërbizla. Vlas, po ku mu thot goja që shqipasht tjeret. Aj, zot, e narujt. Vlaj, apë, të mët. Lamure në sërbiz, që atjet, oh, oh, oh. Da mure në sërbise ka qua? Opa. Rom Krasniqi, këta Krasniq. Ja, ja, më si përshikret. Ja, ja. Ne, në devet qaban, kër më se përshikret. Ja, se para. Veç shket dhët mi përzi. Ja, da është ta me thonë tjetër sen, ku se edhen. Krejt Krasniq tjerë, apedente, më se përshkrim me asi. A të gju bre, kush e të gju? A, e dinje, u kri. O, shumore. Kujzdrek. O, dole ashtë mapit. Në dit. Hajde. Dull një omë. Hajde që ati ma gjallë, ku që e një shim. Po pravaj me hitë e majtë akrejtë. Po mend me bo me po qëto që akum bo në ishe që dita. Qa ke bo? Kejt skills. Ja, beshe kesh, që si e nga barë. Ala mend, zdi kush e gjoll veç rameti po shpirti. Ala, i që kjo Albejni. Beshe da kjo dikon një një po pusti. Ala, e dretin ku den. Se pa do nga të kuptim, o qati, mos kesh kuptemi. As ke delay, e vërtet. Se keni kuptu punën që da është anë atani. Qatje mështë asesht në qëtë anë. Ja, valet të në kudush. Arane. Po dhe tjetër sen me thonë bë, që me bë? Spo më i shprej në alerë shumë. Minus një lojtari jë në atën, që i lujem. Qëta ka bo një pytjet mirë që këj fundit, menc? Ha që më përgjigje për jak ten? Vedje po live. Nuk di me editu vloj dashtën. Live, bëj, qës... Ajde në vesh këme prejk një pull me i me lujqëtë. Tjetër, sensën. Pse, e pse mës me bo live? Hmm? Qati? Qaj person? Cili keshit veti? Aha, lartë zëj, bëj. Lartë pse mës me bo... Vesh live për shemëll, pa video? Live, ma mirë, va. Këja në pojnë. Qëtë? Shkrum. Ta se në logarit si streamer e logarit ma shumë, se youtuber normal do të logarit e dhe që në kategorit streamer o. Bo, rosh. Me uj, me zjor, me krasisht. Ani kje nga ne. Heç besh! Heç besh! Raspesh! Raspek. Ku arë simtari Nedgj? Ore, para me një fërë! O, Nedgj! Arë simtari Nedgj! Ba birë me orë dhe si aspecjole, më da re. Sët s'këna bo, heç sët. Ej, raspek dhe për shof e kushës. Shokën e kushët, najsa. A, ganin. A, mja u kry kush? Shokën edhe shokët e shokët. E, vërdet, respekt e për krejt. E meritojnë. Bile a ganin a verë për aktrem për emitim të baba. Baba, vallaj. Për e gji. Qa dush? E që kuku për neve ku jena të jetu, bo. Mo poshët. Ma, po, shtoni. O, menc, u kry, menc. Pa thua. O, po pse, o, zëti mal, ja që kjarran. E që i lalës mujta mi. Ne me ha. I bëht mirë kushin që ato.
Mo. Kush ka shgënob? Arti. Art. Rej për gëgë. O, e mi këta vetëm, bre. Me qka ki? Ja, bre me arë fizikesh. A ma zi e vur bal distans, pa ta. Zi e vet. Qatë e shmak e këm mute? Hello, hello, I'm back. Hello, hello. Pri rundja? Po, bre. Dhe po dhe një telefonat, tak, të nëzit. Se pe thirë kënderë? Jo, s'ke kënderë. Ma rrezve ke situatë. Ajde, vla. Ajde, po. Jepa. Mo, dola pikerit! Dola pikerit! Mo, pri. Pasha, lojnë të e prej këdëjnë. Qa materia? Pasha, zërë. Pse gën? Ha? Pse gën? Dën, dën. E pse dën? Me të gumët. Ha? Ja, vla, e hangrëm. Na, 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 na. Ja, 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 ja. O kon... Sen se kam dhe ma thonë atë njëri, veç fajt që shtët. Më thirë ka herë mu ma një zonë. U kry. Kanë qëtë njerë dhe të mu ma një zonë në herë. Po pëse, për pjekti sen! Nalë, po nalë, bre. Qa ka mori smojli? E, ato. Atë kjerën atë janë atë që është. A jo me ban kusha. A kusha, a i keqa kusha. Jo jo, për qa? Jo jo, vesh tash e hangrën, sësht. Po na ishtë anë të për se va. Jo, na vesh dëje më bërë. Vesh me olë mi mor kjerë të dhët. Për shu i bre të. Kjo hile gjanë është. Kësh? Të dë? Që shtë të mërë është me këto? O, dhe më këtë e mua verë, të ala mirë pa janë një sërmë të bejka. A e dhujë që s'kesh është? E bre poshë, ma mirë me dollë prej mopi që e më të bone. E me? Kësh, mërë? A, sekret është taj njëri. O, vetë shone edhe qaj ekspertoni. E dhone, së di. Jasë, së di. Me qka të mytë e mërë e kjo? O, me kjarë ba, është dryba vikje. A, po mirë ta ka bë. A, shpër lamë. Gjeve, e konë si të lamë. Jo, se kështu i natë kjerën tjetër kështu. Nësë të 17, bëjnë dy këtë dy. Dy këtë dy, nësë të 17. Parë pytje, parë një. Efse s'pja u kryri, bre, që u bë? Ka, është që u nëllë që kështu. Osha, lojnë që ajen të bësh të. Pe... Pe... Kryjnë.
O je, ne, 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 pse po ma merr kerrën? Ma marr kerrën. Kush pse s'pe kryn ment? Që vështo, pse kanë marrë kerrën e gjallë për të... S'po gjujnë. Mas pas ka sen, what the fuck. Qa ke kërë? Ishtë mas sen, qa i kërë Gjelbert? Kur kur s'pe ka gjuhu me to, kur? S'pe din? Nuk e din. I don't fucking know. E kujtoj më mal me nëzënë agim. A do kem ty val me nëzën ljullem për qafi. Aaaa, kushtë ndau prej me je. Kushtë ambush i me djen. Aaaa, të edhësh bërë. Dhe qëllë që ta edhe po shkaj me nëzën me... Me ongër dhe bërë si më ongër. U kry, u kry, kur dush. A me vija petë kësë metë. U bo kjen kur duhesh akme, shkum sot atje? Po, vëllë mëtë. S'pon është me flejti, ja? Që, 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 që ka shprit dhu rastin a vejri? E, hangër. Nuk ba. Normal që hangër se ju fluget raketa. Kur bre, pe fitani jo këtë, këtë them? Që një rënda, fitojna. A, unë me 5 rënda pas në alonë. Lume, lume, hajde që dhe që të rënd të luj. Ok, pas ka mujt me shku me morë, qka dojnë? Pas ka dit. Ka dit me përdojnë. Ka kështu i përne përdojnë më shkellën? Ja, ja, s'ka sen, e disa s'ti këta ka si Instagram, sen s'ka. Kush? Ha? Kush, s'ka? Kim dhevi. Ja, ka, veç për ty. Është për mu, për s'ka me voj, tjetër ka. Valla. Ajde vla, ja që t'ma dan edhe që t'herë zi, zë në që me po me indë. Vëll pekerët ka bëm. Jo, lo, lo. Kësh pas ka mor snajp. Mas lart i në gjumë. Ajde, ajde. Dhe menës këmë e vëzit aeroplanin është ka? A, mas e bat ma vë kush. Jo me i ta ve. Ma bre. Posh krejtë të. Po shumë i, Allah, po mirë mi. Që në kun ka me i kerri posh Allah, nej. Mu ka o kerri, a ver, dej ka bet, a ver, që o bu me mu. Hajde që, hajde që ati. O, ka morë te në këndi kërë, re, i joni. Ale jo et? O, në këm pat te në kënd. Le jo et. Qërbe ku jena me i djem? O, s'ka moderatora, o kinga. E na pat te në kënd i hermend. Po bëja bo nës le jo et. Del... Fel... Del... I... Pente... Ka puna është i maturit, bre? Me jetë, qëllja kratë. A kom qëllë kratë, po kësë më shkaj ka kërkën e bapë. Jo, da. O,
Hajde merrëm një dikosh, o, jo të mit. Në që ku ju me e të nalë, që si të dardalet. Hello, brude. O, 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 e shkë, kërë të e gjugit, sorry, sorry, sorry. Sorry! Na, jëmë të e gjugë, a bëmë që të smarë. O, i ju pan kërë. O, jam morë a kërë. O, ja ka marë kërë. I smajl. Ra, po, është gjithi. Vala, dhe kusht të komi që ti smajlin. Jepi bët, ja vetë ka dalë dalë që shtë të gjujnë. Qëtë ka pengë dhe s'po hi hish. Op. Okri. Kusht në mbush i mendjen. Na, të je kosh për mua. Në jem i plak në zemër. Usha ka me varë kerrin të oka jo. Jo, bre. Po, po, guma të shpërthyk në krejti. Nard. Ai să nezer ca cam tete nezer. O stol moderator, așa te vie ne vorbim do. Poșa ce mă matar. No. Ha cuș. Mo, mo, mo. No. Pa lidhja që të shumë të të tërru. GG, nice try, bëllë mire ljujta. Nice try. Kur është të mbush i mendjen. Aaaa, të jetosh për mua. Rëndëri fatiria qysh. Aaaa, s'ta ollo. A të rëgjarra? Me në cele kamerën se jesh shumë bukurësh. Dhe është e vërtit. Njerëzi duan, loj. Nuk, kjenë gjithë, jo, kështë ka thalë mi provu, e që shukon aja. Kështë ka thalë mi provu, krejt. Ina të tejnë ka vla, qao vot, ashtë dhe jo të tejnë ka vla. A me ba, dhe në umhima heret, pa vëdëf me ecë. Po, ajde në qa ma e keqe kush. S'moj e heku, s'moj dalë jash në kerë. Êshtë me largu tejnë, të të qysh. Për pak. Për më gosht breka në qitë. Për pak, usha. Për pak, jeshtë edhe. Për pak. A po thu për mua për veti? Jo, për ty, për ty. Nga bim gjujta, sorry. Qa është thore, mëre? Qa po thët? Jo, jo, nuk qelet kamera, s'ka shumë. Qa në mëro për njerëzit për dojnë? Po jo, mërë vlasë, a bën një mojnë dhe sekrejtë, mëre. Zvën mu do kështë të shkate dhe në. Qa zvën, zvën, tash. Ta ftyrën për lypen. Paj, tash, unë vesh ftyrën të së jetë qëtë, të ove të ove backgroundi. Aaa. Aaa, qa? A, në të green screen? Qëm? Vesh të marrë shon i qarëshaf, të që i shonë. A, në të të mën. Ma, vërë, të mamë zba i gare. Të bile i të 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 të. U ku që shi më ropë prate, ha? Që shma ka vejnë atë, ha brej smajlë që aki, që vëtë? GG. What? Vesh i smajlë në ku mjë kërë i ka pështu? A va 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 va. Kusha qaj që kje kush? Kush? Me qka je kush? Eee, kontrolova që të dhemë për s'pas ka sen. Aha, oke, kontrolo. Ma. Ma. Nga da dhe kush, këmë të kallë dhukë diçka në vesh, hajde? U kukë është duhe fallë vetëm. Êshtë duhe fallë vetëm. Ha,
Që të omen të merë vejten me të mirë, art fuck you. No, bre, që... Kukcej, bre, rap. Kum po, shumë i troshtë, respekt për ty, vlo. E di. Më zjo fshin ka me i të nkinde, së që ashtë të është. Ja fshin mëre. I trosh, jo. S'kam faj. S'kam faj, s'kam faj. Pa sën me ka vlu drejt, s'kam faj pësa jemi trosh. Dhe ty ki faj shën. Vërtej. O s'ka moda, a qa, s'ka moda. E fitojna që të rënd e fitojna komplet mapin, a? Ishala, o. Zesh pa ka dosht që të map. Men se le ka miren, o s'bën qa, s'bën. Va, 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 ku jam i? Ektora, Driza, hello. A je femen me që si emre Ektora, era e por që veni që si emre. Ektora. What? Bata pak. Nuk bën, a qati, më së më lypni ma me qupa mirën, së zbën, qa zbën, zbën. I need the privacy. A, pas u li Jax. A, do hish... Live, Mënët me pak në herë në live, a më shumë rollë. Kur janë nëzi, shok të u. Këshirëni, këshirëni, këshirëni. Mentor të rashu. Hele no. Ska në qare pa i bo 6 pick up. Hello Elon, Elon Musk. A e dek me nëza? Po, po, e mi ta vetëm. Në si ki bëmbë. Që i rështë të e njëk artin tënë, roshën e në to. E, kë kingë e ra. Për e me? Dëshmur. Ishtë dri, ha. A, ki ma mirë më sdo, e, që ku. Dija, kemi ta i konë nëherë, ishtë dritë prej që i. Mu, alti, vetë. Ha? Katër, me të se katër. Edhe me alti menze. Ah, mejnë, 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 mejnë. Po kesh Typhar Jetpack e qa është e... Dullë kjo popë dhe zbëjke sen. Që kjo apokalipsi së ka e lunë, po gërdja pas të jetë në lunë vlotë. Së ka e lunë tryhardin. Sa lojka i kemë që atë e 150, mashallah. 150? Aha. Ajde mërë e 200. Uj, një pik... Në le... Në zë cuba... Jo, në zë cuba t'i bëjshë një pik 4. Oh man, u janë ishë në cuba në dit, nice. Respekt e krejde, ju dënë menzi. Jem t'u ja u bë një zemër që da është një dorë, si në t'u e po. Ju knaqo me kontent avar u që shpeshe one. Po, po. A jeni t'u knaqo ti? Po, jo. Qo t'u e po... Vetë një... Ku me di qëso njeri. Po tham një 300.000 vejt, a mi vejt... Dolin pozitiv. Valoj, po. Edhe na për vejti po knoqëm, edhe jo po knoqëni. Ma mërmenja. Thuj kusho si e pru në gëta... Oh, e vërtejt. Në el pega i respekte, ma. Graniti u shku me ushtru. Për në vesh pak veçati se mjute ka. Ush moj me mua bërë. E i ka në shku më ongën, nësën se të nditën. Ka Allah se Allah në vetë qëta shë dhe pak. Që ju më vëna. Kajtë në grej në istanë se... U po ka. Tënë kush njëra? Tënë njëra, shimë, a zjerë më vëna? Jop,
Po, po, mo veç po shkoj bëk njerë. Po kryse allë, mu kështë ashtet. Sate mundot me ik, sate, se mdo një pun. Pje, mizre. E shini kësmet, na i det që shtët. Dokom, t'jo lopa live. Për men që shtje me 7, a dole? Ja, dole, a përse do t'më njës, shajt. Edhe jo dan me ndi shumë, respekt e për krejt. Opa, ku që shumë nolë mikrofoni. Jo dan me ndi krejt dhe. Edhe shihmi kësmet. Respekt e qate, jo përshëndes e dhone, ju dua ju. Ju përçafon me mui tani zemë, përçafon. E shihmi dojdoj. Se përnavar kuat graniti. Ase graniti së këni. Tung tung, ju do në mindzi, bye.